Duket që këto do jenë zgjedhjet e fundit që Kosova i bën vetë. Zgjedhjet e tjera Kosova... Zgjedhjet që duan në i farmë të bëjë... tregojnë për të fituar besimin të ndërkombëtar. Exakt, edhe duket që zgjedhjet e tjera Kosova do t'i bëjë... për të hedhur hapin atë që është që pritet nga të gjithë bashkimin me Shqipërinë. Pra kjo është edhe një ndër ajo që quhet plani B, veçanërisht i aleatit kryesor të shqiptarëve i Shteteve Bashkuara të Amerikës. E kuptoj. Sepse çfarë ndodhi? Vetëvendosja sot ka 20 deputetë në parlamentin e Kosovës, që është forca kryesore për bashkimin e Kosovës me Shqipërinë. Dhe në fakt, si që ata deklarojnë, ata konsiderojnë si një parti parimore. Absolutisht. Edhe e vetëmja parti parimore që e ka treguar dhe ka demonstruar me... Lista më editare. Pikërisht. Me editare, kësa here, ishte lista e vetëvendosjes. Edhe në mosh, edhe në kultur, edhe në arsimim, dhe në dëgjit. E shef si të ardhmen e Kosovës këtë parti? Absolutisht, po. Me moderacionin që arriti të realizoj Albin Kurti duke hequr dorë nga rruga dhe duke u përqendruar vetëm në parlament me fitore në komunës Prishtinës nga ana e shpendametit do më në shikoj që shumë shpejt kjo do jetë forca kryesore në Kosovë dhe përsëri me këto zhvillime rajonale dhe me këtë geopolitik europiane që ka dy element kryesor të cilët unë gjithmonë jo i shikoj se dua unë, po i shikoj se kështu janë të lidhura me Kosovën dhe me ndërtesi me kombin shqiptar, pra me Ukrainën fillimisht, me shkëputjen e Krimes nga Ukraina dhe me referendumin për bashkim me Rusin fillimisht, me zgjedhjet në parlamentin Europian, ku janë në dy vendet kryesore të BE-s, nga tre që janë, Gjermani, Francë, Britani, në dy vendet kryesore, Francë dhe Britani, forca e parë politike, dolë në ato që quen forca, si që i quajmë ne, ekstremi djathë, Marine Le Pen me Fronti Nacional, dhe ukipi i Nik Farajit në Britaninë e Madhe, me 31%. Pra, në këtë geopolitik, rajonale dhe europiane, duket që Kosova nuk do ketë më nevoj as për njohje të tjera, sepse ato njohje i ka të garantuara Shqipëria, nuk do ketë më nevoj as për ushtri, dhe jo kjo është arsye kryesore që nuk u lejua të miratohi ligji për ushtrinë e Kosovës, se s'mund ketë në NATO dy ushtri shqiptare. Nuk do të shikoja fare të habitshme, që vetë vendosja të ishte pjesë, nëse pjesë e qeverisë, e shikoj vetë vendosjen pjesë e qeverisë së re. Sepse, programi vetëvendosjes, si programi social, po dhe programi kombëtar, tashmë programi social... Duket si e pa mundur. E pa mundur andodhë në Kosovë. Vërdet? Sepse se kanë ndorë ata. Sepse vetëvendosja gjithmonë ka pasu nga pikpamja, parimore ka pasu konflikte me qeverinë e Thaçit. Po s'ka të bëj, pse pa konflikte ka patur Shqipëri, sa të duash, bile... Po ata janë pak më luajal në veprime. Krasim me atë veprime të shfarë kryen klasa politike shqiptare. E para, Eva, është kjo. Cili do jetë... Gjithë shka ndohë. Interesi, cili është plani B i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovës. Me këtë... E, akoma se dim. Do të dim ditët e arqë. Me bazë të këti plani B... Unë e shikoj i vetëvendosjen në qeveri. Po si shpjegohet që në përgjithësi ndërkombëtarët kanë një simpati të fshehur për Hashim Thaçin? Shikoj, nuk e kanë simpati të fshehur. Në kuptimin që nuk është shumë e deklaruar, po kuptohet të paktën. Do më ndër... E para në zgjedhjet të... Shikoj, se ne kemi krijuar një... Ne për ndërkombëtarët kemi krijuar një imazh të pasakt që ka dëmtuar kombin dhe dinjitetin e politikës tonë. Tani përsilit për shemëll, se flasim ndërkomtarët, përsilit ndërkomtarë. Pra ta të silët e kanë, si themi? Po, për shemëll të zëmë, në mitingu në DTK-s, morën pjesë për fajsus të Kristian Demokrat dhe Gjerman të partisë zonjës Merkel, kancelare Gjermanisë. Pra, ata morën pjesë, sepse zonja Merkel i dërgoj letër Isa Mustafës. Sepse në Kosovë ka dhe një dukuri e va shumë interesante, DTK, thot janë partije djathë, është antare partive populore. PDK, Hashim Thaçit, e nisi si partije majtë,
Përfundoi. Kur kohë që ishte në kohën që ishte Fados Nano kryeministër, mori pjesë në Sofia në një mbledhje të komitetit. U transformua rrugës. Dhe tani thotë janë partia e djathtë. E qendrës. E qendrës djathtë, po çon si ka. Ato janë pastaj. Ai postimi sikur e mban çik edhe ndërmjet majtës edhe ndërmjet djathtë. Domethënë është e kanë këtu shikoj çfarë paradoksi që. Po si shpjegohet? Ramush Radina e partia e djathtë. Ata kanë frikë të jenë të majtë. E kuptoj, domethënë një parti, një politikan që nisë të jetë zarfi. Si ti jetë zarfi? Zarfi i ka të gjitha brenda. Kush do jetë kryeministër dhe me këtë do bëhet çfarë? Po fort që thua zoti Dana. Zoti Dana i thotë që këto ishin zgjedhjet. Tani vendos Amerika. Absolutisht. E mbylli këtu atë.